Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sibora Bidri dhe bashkë do të jemi në Breaking News dhe nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Njëri nga autorët e dhunës nga avokati Sokol Mëngjesi është dorëzuar në polici dhe gjatë marrjes në pyetje ka pranuar krimin, ndërsa tre autorët e tjerë janë në kërkim. Sulmi ndodhi për shkak të një gjyqje për pronat, pasi një nga trashëgimtarët e truallit nuk pranonte kryerjen e pagesës sipas kontratës pas fitores në seanca gjyqësore. Sokol Mëngjesi vjen të jetë në tubim në gjendje të rënduar për shkak të dëmtimeve që ka marrë në kokë. Një nga katër autorët e dyshuar të dhunës së ushtruar ndaj avokatit Sokol Mëngjesi është dorëzuar pas ditën e smërkurës në policinë e Tiranës. Ai është Dorian Aliaj, 32 vjeç, ndërsa tre persona të tjerë të dyshuar si autor të kësaj ngjarje, Elton Kasaj, Drivald Aliaj, vijojnë të jenë në kërkim së bashku me Romario Tabakun, i cili ka larguar autorët nga vendi i ngjarjes me automjet. Policia ka vënë në dispozicion 20.000 euro për informacione që çojnë në kapjen e tyre. Avokati Sokol Mëngjesi u dhunuat mërkurën në rrugën Pjetër Bogdani në kryeqytet. Autorët e kanë pritur avokatin para kopshtit ku ai sapo kishte lënë djalin e tij. Në pamje të kamerave të sigurisë, duket avokat Sokol Mëngjesi që ndërsa del nga dera e kopshtit, sulmohet befasisht nga tre persona që e godasin me grushta duke rrëzuar në tokë dhe më pas vazhdojnë ta godasin teksa është i shtrirë. Në pak sekonda autorët largohen nga vendi i ngjarjes. ABC News mëson se Sokol Mëngjesi ka pësuar dëmtime të shumta në kokë por edhe në trup. Avokati ndodhet në spitalin e traumës ku prej mesditës së djeshme është futur në intubim për shkak të dëmtimeve në kokë. Drejtori i policisë Tiranës Tonin Voca i tha në një dalje për mediat pas ditën e smërkurës, avokati Sokol Mëngjesi është goditur për shkak të detyrës. Nga veprimet hetimore rezulton se i dëmtuari Sokol Mëngjesi, me profesion avokat, është goditur për shkak të detyrës. Po nga veprimet hetimore rezulton se avokati ka përfaqësuar ligjërisht në një proces civil në shkallë të parë dhe në gjykatën e apelit një familje e cila kishte të trashëguar një pronë në qytetin e Tiranës. Proces i cili është fituar nga pala e përfaqësuar prej tij. Disa nga trashëgimtarët nuk kanë pranuar të plotësojnë kushtet ligjore të kontratës së nënshkruar me studion ligjore Alterum SHPK. ABC News mëson se avokati Sokol Mëngjesi ishte përfaqësues ligjor i tetë trashëgimtarëve të një prone në Tiranë në procesin gjyqësor të fituar si në shkallën e parë ashtu edhe në apel. Por njëri prej trashëgimtarëve, pikërisht Dritan Nano, i cili është shoqëruar nga policia si organizator i dyshuar i dhunës, nuk ka pranuar respektimin e kontratës me studion ligjore. 58 vjeçari ka kërcënuar vazhdimisht avokatin që tërhiqet nga përqindja që studio ligjore duhet merrte. Madje një muaj më parë kanë pasur dhe një takim sqarues, por nuk kanë rënë dakord. Dhe lidhje me këtë ngjarje ka një reagim në këto momente nga avokati Semir Visha, që është kreu i Shoqatës së Avokatëve Penalistë. Në vitin 2019, Shoqata e Avokatëve Penalistë Shqipërisë, si një forcë për të rritur kapacitetet në avokati dhe për ndryshimet që ndodhën më pas të sistemin e drejtësisë. Më pas, profesor Mëngjesi hyri në botën akademike, për cilën vazhdoi paralelisht botën akademike dhe avokatin. Por ajo që ne na shqetëson sot është vënja dorë ndaj njerëzve të drejtësisë, sidomos avokate që kemi çdo javë, kemi na një avokat të dhunuar, kemi gjyqtar të dhunuar, kemi prokuror të dhunuar, mbas edhe prokuror dhe gjyqtarët kanë nga një mas sigurimi, sepse i vijen forcat speciale apo forcat të gardës republikës, të avokatët, njerëzit duhet kuptojnë që ata afrojnë shërbimin. Dhe shërbimin nda njëra palë nuk do të thotë që dëmtojnë interesat e palës tjetër në mënyrë personale nga avokati. Avokati afrojnë në shërbim. Dhe nuk është kjo zgjidhje për të vrarë. Unë të ngjarje nuk e qoj një raje të thjeshtë, po është një tentativë vrasje në krye të detyrës ndaj Sokol Mëngjesi. Dhe duhet i them të gjitha atyre skeptikve të cilët e lidhin ngjarje në mënyrë politike, duke i dhe nuanca politike, ku ngjarja nuk ka asë një lidhja asë majtas apo djatas, por ngjarja është përshkak të detyrës të ti, funksionale, përshkak të proceset civile që a i ndjek, por ajo që ne të gjithë së bashku, ju gazetarë, gjithë populli shqiptarë, t'i lutemi Zotit me zemër të dalë nga koma. Atë e i që është profesionist se kupton çdo të thotë në gjendje kome, u sot presim të vim familjarët e ti që janë jashtë shtetit dhe gjendja do jetë më alarmante. Por do të jemi më të qetë dalja nga gjendja koma e ti për të kthyer normalitetit.
të gjithë edhe ekipi mjekësor që po e ndjek, që po bën një punë të shkëlqyer, po e ndjekin hap pas hapi, por gjendja e ngjerit jashtë rënd serioze për jetën e tij. Faleminderit. Si e gjykoni qëndrimin e institucioneve shtetërore që nuk ka ende një deklaratë për dënimin e dhunës, ndëshkimin e dhunës? Janë njësor institucione që nuk kanë reaguar. Unë nuk e arrit të kuptoj që këtu duhet të ishe ngritur i madhe i vogël, sepse prekja e një avokati preket shteti, ashtu si që ngrihen për prekjen e një punojësi policie, ashtu si që ngrihen për vënien bomb të një gjyqtarit, apo një letër anonimati prokurorit të SPAK-ut, të gjithë duhet të ngrihen në këmbë për një shërbim të veçantë që është avokatia, ku njerëzit akoma nuk kuptojnë që pa avokati nuk ka drejtësi. Dhënia e anës profesionale si shërbim avokati ndaj klientit është një mision aq i bukur por dhe i vështirë që në fund fare ndikon në vendimarrjen e gjykatës. Por kemi një eshtje të organeve të cilët mbase mbajnë sytë nga qielli dhe unë nuk uroj që ta provojnë në kurrizin e tyre, por i them këtyre pjesëtar të institucioneve shtetërore të lutën bashkë me neve për cilën shoku jonë duhet të dalin nga gjendja e komës dhe të gëzoj shëndet të plotë. Dhe urojmë që organet e drejtësisë të japin dënimi maksimal, sepse kanë dashur të vrasin një nga avokatët më të mirë që ka sistemi drejtësisë. Faleminderit. Duke e uruar që të dalë sa më shpejt nga gjendja e tubimit në cilën ndodhet avokati Sokol Mëngjesi, ndër të tjera, avokati Sajmir Vishaj ka deklaruar se dhuna ndaj avokati Mëngjesi nuk ka qenë thjesht dhunë e zakonshme, por tentativë për vrasje për shkak të detyrës. Juri kujtoi që Sajmir Vishaj është kreu i shoqatës avokatëve penalistë dhe ka reaguar në lidhje me këtë ngjarje. Ne mbetemi tek ky zhvillim në lidhje me atë se çfarë ka deklaruar në polici një nga tre autorët, Dorian Aliaj, do të lidhem për detaje me kolegun Ervin Leka. Ervin, do përshëndes. Më thuaj pak dëshminë që ka dhënë në polici Dorian Aliaj, një nga tre autorët në lidhje me gjithë organizimin e sulmit ndaj avokatit, po edhe për shkakun. Ju përshëndes, në fakt Dorian Aliaj është 32 vjeçari, një nga tre autorët tashmë të cilët janë identifikuar nga policia që ditën e djeshme është vendorzuar në policinë e Tiranës pas negociatave edhe me familjarët e tij. Dorian Aliaj në fakt pas vendorzimit ka pranuar gjithçka në lidhje me sa i përket dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjesi një ditë më parë, duke thënë se e ka goditur pikërisht për t'i dhënë një mesazh dhe qëllimi i tij nuk të paktën sipas deklaratave që ka bërë, qëllimi nuk ishte që të shkonte në kushta të rënda shëndetësore. Dorian Aliaj ka pranuar që e ka goditur avokatin, por duke thënë se e ka goditur vetëm me grusht dhe jo me sende të forta. Ndërkohë ai ka shpjeguar se pikërisht pra kanë qenë një sulm i organizuar në lidhje me atë se çka tha edhe drejtoria e policisë së Tiranës për sa i përket një konflikti mes avokatit dhe familjes Nano për një trual pasi ai kishte përfaqësuar ligjërisht në gjykatën e Tiranës, por edhe në gjykatën e apelit duke fituar gjyqin e pronësisë për këtë familje, por megjithatë ato nuk kanë pranuar që t'i japin edhe pra pagesat që i detyroheshin avokatit Sokol Mëngjesi. Ndërkohë mes të tjerash ai ka thënë se sulmi ka qenë i organizuar dhe e kanë pritur avokatin pasi dinin lëvizjet e tij dhe e dinin që do të sillte fëmijën në kopësh në momentin që avokati ka dalë tek dera e kopshtit. Sipas Dorian Aliajt, ata kanë komunikuar me njëri tjetrin, pra me tre persona të tjerë që ishin shumë pranë dhe i kishin zënë prit si duket në derë të kopshtit dhe aty janë mbledhur të tre dhe e kanë goditur. Ndërkohë Dorian Aliaj ka dëshmuar se pikërisht përsa i përket organizatorit, ka qënë pra shtetasi Nano, i cili ka pasur edhe konfliktin me avokatin pra përshkak të kësaj prone dhe trualli që ishte fituar, për nuk ishte pranuar që të kryente edhe pjesën e pagesave që i detyroheshin avokatit. Ndërkohë vetë Nano, i cili në polici duket se ka mbajtur qëndrime të kundërta, duke thënë se nuk është ai organizatori i këtij sulmi. Në fakt, pavarësisht se është tentuar të rimerret në pyetje, nuk ka pranuar në asnjë moment të bashkëpunoj me policinë, duke thënë se nuk ka të bëjë fare me organizimin e dhunës ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, i cili duhet theksuar se vijon të jetë në gjendje të rëndë. Më pas
Nano është shprehur se nuk ka dieni edhe për personat apo organizimin e tre pjesëtarëve pra të tjerë të këtij grupi për dhunimin e avokatit, ndërsa më tej policia shprehet se ka prova dhe e implikon direkt Nanon për organizatorin. Te kjo pjesë, Ervin, më të detajuar, cila është lidhja mes Dritan Nanos dhe Dorian Aliajt apo autorëve të tjerë dyshuar, meqense dihet tashmë identiteti i tyre? Njiheshin me njëri tjetrin, çfarë lloj raporti kishin? Të paktën sipas asaj që kemi mësuar nga drejtoria e policisë së Tiranës, pas hetimeve që janë kryer, Nano kishte lidhje krushqie me Dorian Alien, por edhe me personat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje dhe pikërisht ishte organizatori, pra duke shfrytzuar edhe njohjet familjare dhe lidhjet e krushqisë që kishin me njëri tjetrin dhe pikërisht i ka organizuar duke porositur edhe sulmin ndaj Sokol mëngjesit. Një ditë më parë vetëm sa po kishte lënë fëmijën e tij dhe kanë pritur në derën e kopshtit. Dhe pikërisht, të paktën sipas hetimeve, është faktuar me prova konkrete pas zbërthimit edhe të celularëve, por edhe komunikimeve, sigurisht edhe hetimet që janë kryer nga ana e policisë së Tiranës, se Nano ka qenë organizatori dhe pikërisht konflikti është bërë një trual në afërsi të digës së liçenit, që më pas është ndërtuar dhe ishin antar 8 pjesëtar të familjes, ku një nga ato ishte edhe vetë Nano, i cili të paktën sipas hetimeve nuk ka pranuar që të jap pjesën e rënd dakord në kontratën e bërë paraprakisht me avokatin Sokol Mëngjesi, pavarësisht se çështja është fituar në favor të kësaj familje me 8 antar dhe u është dhënë edhe e drejta e pronës. Ai nuk ka pranuar që të shfrytëzojë edhe pra detyrimet ligjore, por edhe financiare ndaj Sokol Mëngjesit. Megjithatë, ai nuk ka pranuar që të jetë i përfshirë në këtë sulm. Po, të të pyes edhe për një informacion tjetër për arrestimin e dy gazetarve të cilët kërcënonin sulmonin e prorë të tyre me informacione, më thuaj pak si qëndroni gjithë kjo histori. Në fakt janë dy punonjës të agjensisë mbikëqyrjes policore të cilët në bashkëpunim me një gazetar kanë hedhur informacione të rreme duke dashur të denigrojnë figura publike, kryesisht të punonjësve të policisë së shtetit, duke nisur nga drejtor apo edhe të drejtues të tjerë të sektoreve të ndryshme në policinë e shtetit, por jo vetëm, pasi ka edhe politikan në të cilën në një portal të quajtur Ship News dhe që ishte në drejtim Ervis Hasangega, pra gazetar Ervis Hasangega, i cili është arrestuar nga ana policisë dhe pikërisht qëllimi i tyre ishte për të denigruar figurat e personazheve publike. Ndërkohë për sa i përket personave që janë tek agjencia mbikëqyrjes policore, një prej tyre është arrestuar dhe bëhet fjalë për Regina Omerin, e cila është në agjencinë mbikëqyrjes policore në rajonin e Durrësit, ndërsa në kërkim vijon të jetë kushtrim Selimi, i cili mban edhe detyrën e shefit të sektorit në drejtorinë e përgjithshme të agjencisë së mbikëqyrjes policore. Tashmë po punohet për të zbardhur të plota edhe rrjetin e këtyre personave dhe bashkëpunimin pra të punonjësve të tjerë të agjencisë së mbikëqyrjes policore, të cilët si duket jepnin informacion dhe organizatori kryesor i këtyre shkrimeve, të paktën sipas dyshimeve, rezultojnë të jetë kushtrim Selimi, personi tashmë i shpallur në kërkim dhe që ishte me shef sektori, me detyrë pra shef sektori në agjencinë mbikëqyrjes policore të përgjithshme, i cili momentalisht vijon të kërkohet nga ana e policisë, pasi është faktuar se shkrimet që bëheshin ishin të rreme dhe synonin denigrimin pra dhe përbaldjen e emrave të zyrtarve apo funksionarve të tjerë publik. Ervin, faleminderit për raportimin me të dyja çështjet, edhe nëse ka detaje të reja do të rilidhemi sërish bashkë. Ndërkohë mbetemi tek sulmi ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, flasim pak për gjendjen e tij shëndetësore ku vijon të jetë rënd, ai ndodhet në tubim, po për detaje më të fundit lidhe me Gerta Vaskun nga Spitali i Traumës. Gerta, përshëndes. Raportimi më i fundit nga mjekët se takon në gjendje shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi. Të përshëndes, Tibor, avokati Sokol Mëngjesi vijon të jetë në monitorim intensiv në reanimacion në spitalin e traumës, ndërkohë që gjendja e tij vijon të jetë e rëndë. Sa i takon në situatës gjatë natës, mësohet se gjatë natës gjendja parametrat jetësor të avokatit kanë qenë stabil, çka do të thotë se nuk ka pasur një përkeqësim apo një agravim të mëtejshëm të gjendjes së tij shëndetësore. Megjithatë, sipas mjekëve, avokati është ende në rrezik për jetën. Sigurisht bluzat e bardha po bëjnë të pamundur për
për nxjerrjen nga gjendja kritike të avokatit, ndërkohë që ditën e sotme nga ajo që ne kemi mësuar, avokati do të nënshtrohet një skaneri, çka mjekët do të mësojnë më shumë për gjendjen e tij dhe nëse do të ketë një rikuperim gjatë orëve në vijim. Pra kjo do mbetet për të kuptuar nga ana e rezultateve të skanerit. Avokati qëndroni intubuar që prej orës 14 të ditës së djeshme, pas goditjeve që ai mori në kokë për këtë arsye. Avokati ka një hematom dhe ka qenë pikërisht kjo hematom në kokë, që do thot pra me fjalë më thjeshta një piksje të gjakut në kokë që ka rënduar gjendjen shëndetësore të avokatit që për mjekët u pa arsyeshme që ai të intubohet. Edhe prej disa orësh tashmë avokati qëndron në reanimacion në gjendje të rëndë shëndetësore, megjithatë bluzat e bardha po bëjnë përpjekje të pamundurën për të nxjerrë nga gjendja kritike. Megjithatë orët në vijim sigurisht 70 dorë janë të rëndësishme për gjendjen në shëndetësor nëse do të ketë një rikuperim të avokatit. Pra, ajo që thonë mjekët është që duhet pritur kjo situatë deri në 72 orë për të parë se çfarë do të bëhet në vijim apo jo. Po, sigurisht mjekët janë dhe të kujdesshëm në dhënien e informacionit, do të jetë skaneri që do t'i nënshtrohet ditën e sotme me avokatit për të kuptuar më shumë për gjendjen e tij dhe në çfarë pike është apo në çfarë grade ka arritur hematoma që avokati ka në kokë si pasojë e goditjes së fortë që ka marrë ditën e djeshme kur u sulmua në zonën e ish-bllokut. Megjithatë, orët në vijim sigurisht që për mjekët janë vendimtare dhe do të jenë sigurisht rezultatet e këtij skaneri që nga mjekët do të kuptojnë më shumë mbi gjendjen shëndetësore të avokatit. Megjithatë, duhet thënë se gjendja e tij vijonte jetë kritike. Megjithatë, gjatë orëve të natës nuk ka pasur një ndryshim të situatës. Di parametrat jetësor janë stabil, pra nuk ka pasur një agravim por as përmirësim të gjendjes shëndetësore të avokatit. Gerta, faleminderit dhe na mbajtë për të çuar në vijim për gjendjen shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi. Mirë, do të ndryshojmë temën e informacioneve dhe zhvillimeve, siç do të ende zhvillohet seansa plenare në Kuvendin e Shqipërisë dhe Komisioni i Posaçëm për Reformat ishte parashikuar të ngrihej sot në Kuvend, por votimi me sa duket është shtyrë. Kryetaria e Kuvendit ka kërkuar një takim të gjitha grupeve. Këto ndasi të rithemelimit në lidhje me qasjen për ngritjen e këtyre komisioneve të posaçme antikorrupsion lidhen për detaje me kolegen Fiona Xhafaj. Fiona, të përshëndes, nërgotime përshëndet nga pjesa jashtë me Kuvendit të Shqipërisë, më thuaj pak për pare se të nisë edhe seansa plenare. Diskutimi kryesor është ngritja Komisionit Posaçëm Antikorrupsion, por ajo që bie në sy është ndasia që kanë palët brënda opozitës, apo jo? Cilat janë qëndrimet e tyre? Po, të përshëndesi, Bora, ditën e sotme në seancën plenare ishte parashikuar në fakt që të ngrihej edhe komisioni i posaçëm. Në fakt, mëngjesin e sotëm ka pasur edhe ridiskutime për ngritjen e këtij komisioni mes majorancës dhe opozitës dhe mbetet të shihet nëse Partia Socialiste do të tërhiqet ose jo për ta votuar ditën e sotme këtë komision në Kuvend. Rikujtojmë edhe një herë se opozita ishte në fakt e paqartë për qëndrimin e saj deri ditën e djeshme dhe në seancën e të hënës në parlament kishte vetëm dy vota kundër dhe nga ana e rithemelimit në fakt nuk kishte vota kundër, por ata abstenuan duke mos zgjedhur kështu një qëndrim të drejtë lidhur me votimin e ngritjes së komisionit të posaçëm, por mbetet të shihet në vijim nëse do të diskutohet në seancën plenare të ditës së sotme apo jo. Në fakt ka patur një mbledhje edhe ditën e djeshme të shumicës së deputetëve të opozitës ku kanë dalë hapur kundër ngritjes së kësaj komisioni dhe thonë që nuk do të marrin pjesë, përveç Durata Çupit, në fakt e cila është deklaruar kundër këtij qëndrimi dhe kërkon gjithë përfshirjen politike në këtë komision me qëllim për të luftuar antikorrupsionin dhe për të përmbushur reforma duke pasur sy synim edhe integrimin në përshpejtuar të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për të bërë edhe një përmbledhje në fakt të draftit i cili është publikuar ditën e djeshme, ky komision i posaçëm do të ketë një kozgjatje prej 10 muajsh dhe do të diskutohet në fakt të gjitha reformat e ngritura deri më tani, ku do të ketë edhe pjesëmarrëve të ekspertëve, jo vetëm nga vendi, por edhe të ekspertëve të huaj, të cilët do të ndahen në grupe për të ndjekur hap pas hapi çdo fazë të këtij procesi, pra për të qenë një proces sa më transparent. Në fakt për të ndalur edhe tek drejtimi do të jetë ky komision i përbër nga 11 anëtar, ku 6 prej anëtarëve do të jenë të majorancës dhe 5 prej anëtarëve të këtij komisioni do të jenë të opozitës. Në fakt do të ketë një kryetar nga Partia Socialiste dhe një nën kryetar nga opozita.
Fiona, faleminderit për raportimin deri në këto momente dhe më shumë se kanë nisur punimet në seancën plenare, ne ndjekim për pak dhe rikthehemi me breaking news. Në Ukrainë, për cilën ne kemi bërë një mocion me debat dhe një rezolutë. Në cilën veprimtari të Këshillit të Ministrave është masakra e Srebrenicës, për cilën ne kemi bërë mocion me debat dhe rezolutë. Në asnjë moment të rezolutave në Republikën e Shqipërisë nuk ka asnjë detyrim që duhet të jetë veprimtari e Këshillit të Ministrave. Ju keni vetëm një të drejtë që rezolutën e fundit folët për veprimtari të Këshillit të Ministrave për korrupsionin. Jemi rikthyer drejt për së drejti në hapësirën informative të Breaking News dhe vijojmë me informacionet. Prokuroria e Tiranës kërkon sekuestrimin e 10 milion euro në llogaritë bankare të administratorëve të dy subjekteve që mashtronin dhe zhvasnin qytetarët përmes dhënies së kredive. Lidhen për detaje me Ermal Vijën. Ermal, të përshëndes. 10 milion euro, me thënë të drejtën, nuk janë pak, po si arrinin që ti siguronin në përmjet llogarive bankare, pra si justifikonin këto shumë aparash administratorë? Si bora pas zbërthimit të skemës të skandalit me mikrokredit, ku ndaj 9 personave Prokuroria e Tiranës lëshoi masa sigurie si të përfshirin këtë skandal teksa përmes shtrëngimit detyronin debitora, apo qytetarë të ndryshëm që kishin marrë më herët një kredi në bankën e nivelit të dytë ProCredit Bank, më pas i detyronin këta të fundit që të merrnin kredi pranë mikrokredive të cilat administroheshin prej tyre. Tashmë Prokuroria e Tiranës ka evidentuar edhe një shumë për rreth 10 milion euro në të cilën tashmë është vënë në sekuestër nga ana e prokurisë së kryeqytetit, pasi dyshohet se pikërisht këto shumë aparash janë krijuar nga aktiviteti kriminal që ushtronin pikërisht këta persona ndaj të cilëve Prokuroria e Tiranës lëshoi masa dhe sigurisë. Nga hetimet ka rezultuar se pikërisht Arben Meskuti, Kejda Seferi, Elda Ibra, por edhe persona të tjerë të lidhur me ta, si dhe subjektet Mikrokredit Albania SHPK dhe Final SHPK janë evidentuar këto shumë aparash, të cilat kanë qenë në emër të këtyre apo në llogaritë të këtyre personave dhe tashmë janë vendosur në sekuestro me dyshimin se parat e krijuar apo të vendosura në llogaritë e tyre janë krijuar nga aktiviteti kriminal, pikërisht nga shtrëngimi nëpërmjet, po them, dhënies së kredive për të cilën prokuria e kryeqytetit disa ditë më parë shkatroi skemën e mashtrimit me mikrokredit apo edhe të shtrëngimit të debitorve që detyroheshin pikërisht nga këta persona që në cilësinë administratorëve apo edhe përmbaruesve detyronin pikërisht debitorët që më herët kishin marrë një kredi pranë ProCredit Bank, por kjo e fundit kishte shitur të gjitha kredit e këqia, bëhesh e fjalë për 3.999 kredit e këqia të shitura nga banka ProCredit Bank, ku u blen nga administratorët e këtyre mikrokredive, por edhe përmbaruese, vlerat të cilëve për llogaritë në 7.3 milion euro, dhe më pas këta persona detyronin debitorët që të merrin një mikrokredit tjetër, edhe pse në fakt ata nuk kishin mundësi shlyerje, duke rritur më pas përqindjet. Pra i detyronin këta persona që të merrin kredi me një përqindje të lartë interesi dhe dyshohet se pikërisht këto para të fituara i kishin investuar në bono thesari apo dhe në llogari bankare, vlerat të cilave për llogaritet në rreth 10 milion euro që tashmë Prokuroria e Tiranës i ka vendosur në sekuestër. Ermal, faleminderit për raportimin. Vjosa Osmani fshigullon kryeministrin dhe kryeparlamentarin e Kosovës. Presidenti i Kosovës thotë se ata shkelën kushtetutën duke mos e njoftuar sekretare shteti për letrën që i dërguan Asamblesë Parlamentare të Këshillit e Europës. Në këtë letër Kurti njoftonte për përgatitjen e një draft statuti për asociacionin. Po pavarësisht kësaj përpjekje, duke injoruar totalisht presidentin e vendit, qeveria Kurtit dështoi ta përfshinte Kosovën në agjendën për antarësim në Këshillin e Europës. Duket se tensionet në distancë midis presidentes Osmani, kryeministrit Kurti dhe politikës së afërt me të, po dalin tashmë publikisht, duke ju kundërpërgjigjur kreu të parlamentit Glau Konjufca, lidhur me mos informimin për letrën që ministre e jashtme, Donika Gërvala, kishte dërguar në Këshillin e Europës. Osmani ka dhënë përgjigje publike Kurtit, duke rikujtuar pozicionin e saj si kreu i shtetit. Vjosa Osmani ka deklaruar se jemi në vitin 2024. Ku telefonat funksionojnë shumë mirë dhe se komunikimet mes tyre deri tani në këto 3 vite e gjysmë të bashkëpunimit ndërinstitucional
në fushën e politikës së jashtme kanë qenë pikërisht përmes telefonit. Është domosdoshmëri kushtetuese në përputhje me nenin 84 që qeveria ta koordinoj një veprim të tillë me udhëhecën e politikës së jashtme që sipas kushtetutës son gjithnjë ka qenë dhe mbetet institucioni presidencës. E të thuhet që kjo në çfarëdo mënyre pas ka pas të bëj me largësinë, për mua është diçka që as nuk dua ta besoj që dikush e thot. Presidenti i Kosovës bën të qartë se po bëhen përpjekje për ta fajsuar institucionin që ajo përfaqëson. Tregon që një në një farë mënyre po tentohet ky mos koordinim për një çështje kaq kapitale të lihet si faj tek presidenca, që për mua është vërtet edhe shumë qesharake. Në qoftë se tema pas ka qenë të mos prezenca fizike në Kosovë, atëherë si është e mundur që një njeri nga shoqëria civile në Gjermani, që po ashtu nuk ishte prezent në Kosovë, e morri atë letër para presidentës së vendit, para parlamentit të vendit, para shoqërisë civile në Kosovë, para popullit të Kosovës dhe e botoi atë në Twitter. Tha, pra për ta informuar një person që fare nuk është në institucione pas ka pasur mënyra. Kurse për ta koordinuar dhe vendosur bashkarisht një temë të tillë, nuk pas ka pasur mënyra që të koordinohet kjo me presidentin, kjo vërtet është qesharake. Më 16 maj Gërvalla kishte dërguar një letër drejtuar presidentit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Theodoros Roussopoulos, ku thuhej se qeveria e Kosovës po përgatiste një draft statut për asociacionin, që do të dërgonte në gjykatën kushtetuese deri në fund të majit. Bashkimi Evropian reagoi menjëherë duke e hedhur poshtë ofertën dhe duke theksuar se draft statuti mbetet ai të dërguarit Miroslav Lajçak. Pavarësisht nga përpjekja minutës së fundit të Kurtit, duke injoruar presidentin Osmani, Kosova dështoi të përfshihej në agjendën për antarësim në Këshillin e Evropës. Në Sarandë është të çelur zyrtarisht sezoni turistik. Përgjatë 5 ditëve në qytetin bregdetar do të ketë festë, ndërsa përfaqësues bashkisë shprehen optimist se këtë verë do të kenë një sezon shumë të mirë. Në Sarandë vizitorët janë të përditshëm, por zyrtarisht sezoni turistik u çel mbrëmjen e të martës. Do të jenë 5 ditë feste ku do të promovohen destinacionet e qytetit, tradita dhe kulinaria. Saranda Fish Festival është një ndër aktivitetet që po mbahet këtë fund maj. Prezantojmë kocën dhe levrekun që është kryesore dhe gjithashtu prodhimet e tjera të detit. Për këtë sezon presim sa më shumë turista, sigurisht dhe do ofrojmë shumë fitore. Turistët shprehen të befasuar për mikpritjen e atmosferën dhe çdo gjë tjetër që kanë gjetur në qytetin bregdetar. Është hera ime e parë në Shqipëri dhe po më pëlqen kaq shumë. Ushqimi është kaq i mirë. Atmosfera e mrekullueshme, po më pëlqen më shumë se çdo gjë këtu. Unë jam nga Suedia. Përfaqësues të bashkisë Sarandë thonë se festivalin e peshkut synojnë ta realizojnë për vit. Sigurisht që synon të kthehet një traditë, çdo festival është një vlerë e shtuar për këtë vend turistik, për Saranën festivali i peshkut, duke qenë se është edhe një gjë karakteristike, besoj që do të pëlqejë jashtëzakonisht shumë, do kemi një feedback pozitiv dhe do ta kthejmë në një traditë. Këtu pranësh ndodhet edhe muzeu i peshkut, që është hera e parë që krijohet. Aty ka histori nga peshkatarët, ka tematika të ndryshme të cilat lidhen me peshkun, me mënyrën se si ne duhet të mbrojmë mjedisin për të kaluar edhe një mesazh sensibilizimi. Saranda është një ndër qytetet më të vizituara nga turistët, jo vetëm gjatë verës, por në çdo stin. Shqipëria është kthyer në një nga destinacionet trend për të pushuar gjatë kësaj vere. Media austriake Der Standard i sugjeron turistëve që të zgjedhin për të pushuar Shqipërinë, ku mund të shijojnë plazhet veçanta me çmime të favorshme. Shqipëria është transformuar në një nga vendet më të kërkuara për të pushuar gjatë kësaj vere. Austriakja Der Standard thekson se turizmi në këtë vend po rezulton një trend i fortë pavarësisht inflacionit dhe normave të larta të interesit. Pushimet verore po afrojnë dhe bashkë me to edhe sezoni piku të udhëtimeve. Më në fund duhet të dilni nga përditshmëria dhe të relaksoheni në plazhe të paeksploruara. Vendi ynë krahasohet me disa nga vendet më të njohura për sa i përket turizmit veror në Evropë, si Greqia apo Stambolli.
Shqipëria konsiderohet si një destinacion shumë i lirë me plazhe të mahnitshme. Kjo sipas Der Standard konfirmohet edhe nga fluksi i lartë i fluturimeve. Në bazë të të dhënave, numri i linjave ajrore thuajse është dyfishuar që prej vitit 2019. Pushuesve u sugjerohet që të zgjedhin muajt që nuk janë në pikun e sezonit, në mënyrë që të shmangin fluksin dhe plazhet e tej mbushura. Austriakët pëlqejnë veçanërisht të shpenzojnë para për udhëtime dhe aktivitete të muzikës live. Pushimet në veçanti kanë prioritet, pasi pothuajse 2/3 ose 63% e tyre thonë se duan të udhëtojnë më shumë në vitin 2024, përfundon Der Standard. Numrin e qëndrimeve të turistëve në Evropë arriti në 2.91 miliardë net në vitin 2023, nga 2.88 miliardë në vitin 2019. Ne kemi ardhur në fund të Breaking News me Mohamed Sibur Abidrin, por për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përdisoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valte Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me hapësirën informative Shqipëria Sot. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.